Miq, përshëndetje, mirë se u gjetëm në këtë episod, dhe sikur se mund ta keni parë nga titulli, sot do flasim për zakonet negative ose ato që ne në Shqip i quajmë vese ose vese të këqija. Si ti lëm këto vese, pra si ti heqim këto nga jeta jonë, këto vese, dhe të zhvillojmë zakone pozitive që mund të na sillin rezultate më të favorshme për jetën. Dhe në fakt, nga të gjitha hulumtimet që unë kam bërë, sikur se dhe nga raste praktikë që i shoh në jetën time ose në punën time me individ të cilët i trajnoj dhe i këshilloj për zhvillimin personal dhe profesional, kam vënë re që vesi ose le ta quajmë zakoni është faktor përcaktues për jetën tonë. Pra dikur një filozof i lashtë që quhet Aristoteli, besoj e keni dëgjuar, ka thënë që në masën më të gjerë, le të themi diku te 70-75%, ne jemi një shumatore zakonesh ose shumatore vesesh. Pse ka thënë Aristoteli gjë të tillë? Sepse zakonet ose veset janë praktikisht veprimet që ne bëjmë më shpesh. Pra çfarë janë veset ose zakonet? Janë veprimet që ne bëjmë më shpesh, pra ato që bëjmë shumicën e kohës. Pra në qofë se kemi zakon, le të themi, që zgjohemi herët në mëngjes, atëherë është një veprim që kemi bërë më shpesh, dhe na është bërë vesë, si thosh. Por në qofë se ne kemi një zakon që zgjohemi vonë, atëherë është i njëjti shkak, pra e kemi bërë shpesh dhe na është bërë vesë edhe kjo gjë. Atëherë, si mund t'i lëm këto vese? Disa të tjera si vese mund t'jen duhani, mund t'jetë alkoholi i tepruar, mund t'jen narkotikët, nuk e di, mendimet negative, fyerjet, padurimi, pra janë disa vese që ne i kemi, i dim që janë negative, nuk na çojnë në rezultatet favorshme, por nga ana tjetër nuk i lëmë dot. Atëherë miq, mendoj se këshilla si gjithmonë ka të bëjë me psikologjinë e njerëzit. Atë që unë e quaj dialogu i brendshëm është përcaktues edhe në këtë pikë. Ku qëndron problemi? Kur ne themi nuk e lë dot, për shembull, duhanin, le ta marrim si një vesë. Për shembull, e di që më bën dëm cigaria, po nuk e lë dot. Po the nuk e lë dot, mbaroi, nuk e lë dot, sepse ti ja thua vetes dhe programon mendjen që nuk do ta lësh. Një rast tjetër, nëse thua do ta pi dhe pak dhe do ta lë, le të themi, pas një jave, pas një muaji, ose do ta rralloj derisa ta lë, domethënë, më vonë do ta lër. Nëse e lë për më vonë, si moment, nuk e për ta lënë dot. Sepse ti tregon që je pafuqishëm dhe do ta zvarrisësh edhe ca derisa dalë nga qefi, pa nuk del nga qefi. Sepse është vesë, pra, është zakon, nuk del nga qefi. Është pjesë e karakterit ton, siç ka thënë Aristoteli. Rast tjetër, e kam vështirë për ta lënë. Prap nuk e për ta lënë dot, sepse askujt nuk i pëlqejnë vështirësitë. Pra ti e ke programuar mendjen që unë do të mund ta lë, por e kam të vështirë ta lë. Atëherë po thua prap jo, po në një formë tjetër. Pra pam tre raste se si justifikohet vesi në jetën tonë. Pra nëse i themi vetes këto gjëra, nuk kemi për ta lënë dot. Okej? Okay? Por ekziston edhe një tjetër fjalë që mund t'i themi vetes, unë do ta lë. Do ta lë këtë gjë. Faktet tregojnë që prapë është e vështirë edhe me këtë gjë. Pse? Sepse është teorikisht okay t'i ja thua vetes, por në praktik apo e bën apo jo? Dhe në fakt, pse është e vështirë dhe këtu do të dalë tek këshilla, është pikërisht sepse ne nuk e lëm dot një zakon. Nuk e heqim dot në jetën jonë. Pra nëse kemi zëm zakon që siç e thash, kemi le të them pirë cigaren mbi 10 vjet, është një zakon i kultivuar, i rrënjosur në komplet psiqikën dhe sistemin tonë, në karakterin tonë. Është shumë vështirë ta lësh, ta heqësh. Por ama këshilla e vetme që jepet dhe këtë japin qëndrarsi filozofët e lashtë, duke thënë që ne nuk e lëm dot një zakon për ta zënësuar me një tjetër ose se lëm dot një vesë, le të themi kështu thjesht ta heqim, por ama ne mund ta, le të themi, zëvendësojmë zakonin me një zakon tjetër. Më kuptoni? Pra mund ta mbivendosim. Pra nëse kemi një vesë të keqe ose një vesë negativ, siç është le të themi cigaria e tepruar, dhe ne duam ta zëvendësojmë me diçka të shëndetshme, atëherë nuk e lëmë dot cigaren, por duhet fillojmë të merremi me atë gjën e shëndetshme. Pra le të themi, ose të marrim alkoolin, ta bëjmë më të prekshme.
nuk e lëmdo direkt alkoolin, sepse jo vetëm vesë, por është bërë dhe pjesë e biologjisë tonë, është ndjeja e gjakut, pra kemi një gjakat alkoolin, nëse lëmdo. Atëre, nuk mund ta lëmdo, por ama mund të fillojmë të marrim lëngje frutash, për shembull. Dhe duke konsumuar fillimisht lëngje frutash, ë, fillon dalga dal alkooli të paksohet. Shtohen lëngjet e frutave, paksohet alkooli. Shtohen akoma më shumë, paksohet akoma më shumë alkooli. Shtohen më shumë lëngjet, alkooli eliminohet. Sepse trupi jon mësohet me lëngjet. Pra lëngjet e frutave në këtë rast bëhen vesi jon, ë, ose zakoni jon pozitiv. Pra miq, nuk e heqim dot një ves aq kollaj në jetën jon, por duhet ta zvendësojmë me zakone pozitive të tjera. Siç është e rasti i alkoolit me lëngjet e frutave. E njëjta gjë vlen në parim për të tjera gjëra. Ë, mjafton ti zvendësojmë gradualisht, pra duhet e rëndësishme është të fillohet diku. Ë, fillo diku ezë me lëngjet e frutave, fillo diku, të konsumosh pak një gotë në ditë. Pastaj gradualisht të bën dy gota në ditë. Pastaj kthejnë gjysmë litri, 1 litër, 2 litra, derisa të heqësh fare alkoolin. Pra fillon zvendësohet një le të themi substancë me një tjetër. Kështu vlen për çdo vesë tjetër. Vetëm zvendësimi dhe përsëritja konstante e zakonit të ri e heq zakonin e vjetër. Kështu funksionon mendja jonë, miqja programohet dhe ato gjëra që bëjmë ne më shpesh, ato zën vend në psikologjinë tonë dhe në shëndetin tonë. Atëherë unë ju uroj që këshillët ju këtë shërbyer. Unë me kënaqësi do i ndaj edhe në video të tjera këshilla të tjera që do mund të ndihmojnë për zakonet pozitive në jetën tonë. Përfitoj në rasti gjithashtu që të rikujtoj që nëse doni këshilla më shumicë të këtij tipi, po jo thjesht teknike, por më tepër praktike, i gjeni gjithmonë tek libri që u kam nxjerrë, që titullohet Je rrugëzgjidhja. Pra me këtë libër, miqtë të dashur, ju mund të thelloheni dhe mund të jepni zgjidhje shumë situatave, sfidave dhe dilemave që ju hasin në jetën tonë. Zakonet negative janë gjithashtu sfida dhe dilema që ne kemi në jetë, që përballemi dhe janë të vështira. Dhe ky libër do ju ndihmoj që ju të futeni në thelbin e gjërave, t'i kapni gjërat që tek shkaku dhe jo të merreni me pasojat. Pra të shikoni të gjithë fenomenet në substancë dhe të jepni zgjidhje çdo fenomeni sipas mënyrës tuaj. Dhe në atë kohë gradualisht pasaj do filloni të jeni më praktik me jetën tuaj, më praktik me shëndetin tuaj, më praktik me relatat tuaja, me punët tuaja e kështu me radhë. Për ta gjetur të librin gjithmonë në çdo video lë linqet, kështu që mund ta bëni tuaj fare lehtësisht duke kontaktuar një nga linqet më poshtë. Ndërkohë miq, ju falenderoj shumë që ndiqni këto video. Unë uroj që t'ju shërbejnë si këshilla, sado të vogla, të jenë efikase për jetën tuaj. Dhe ju mirë presë të më ndiqni në këtë kanal, në të tjera këshilla që do ndaj me ju me kënaqësi më të madhe gjithmonë. Deri atëherë, miru pafshim dhe gjithë të mirat.